tham që do të shkonim nga arti në art, edhe në fakt është një nga artet më të bukura e cila është vjen si dëshmi e gjallë në kohët tona për atë çfarë ka ndodhur dikur. E kam fjalën pikërisht për fotografin. Roland Tasho është me ne, është fotograf profesionist tashmë prej sa dekadash Roland? 4. 4 dekada. 40 vite, 80 ekspozita të hapura me tematika të ndryshme, 14 libra fotografik dhe 6 çmime brenda dhe jashtë vendit. Mirë se erdhe. Faleminderit, mirë se u gjeta. Në fakt, ne do të flasim për atë që do të jetë edhe themi ambienti ku do të mirëpresësh të gjithë ardhasit e tu edhe të gjithë dashamirësit e fotografisë nga data 31 janar, është një tjetër ekspozitë që ti do të realizosh, po duam të flasim pak edhe për ato të shkuarat, vajzat e ikura, kemi në sfond, pra në mbulim ndërkohë që flasim. Mund të mbështetemi te kjo, meqense e kemi vajzat e ikura, ti thua janë vajzat më të bukura. Po cilat janë ato vajzat që kanë ikur? Të Tiranës. Atëre, kjo është hapur, po edhe mund të ketë një 10 vjeçar që është hapur si ekspozit, është edhe rihapur dy herë, po shikoj që është një temë shumë e prekshme edhe ndiqet. Edhe me që po ndiqet edhe me që ka shikueshmëri, un kam shumë dëshirë ta kthej edhe në libër. Dhe historie e vajzave është që unë gjatë kohës kur punoja fotoreporter tek një revistë që quhet Revista Ylli, më duheshte të fotografoja vajzat të suksesshme në punë dhe në shkollë. Në çfarë vitesh bëhet fjalë? Bëhet fjalë për vitet 87, 88, 89, 90. Për shembull, mund t'i jap një shembull, për shembull tipi i Invamulës. Ose i Anisa Markajan. Këto vajza, unë i rifotografoj gjatë kohës që këto ishin... ishin larguar. Sa e bukur. Me një projekt që prekohës, edhe këtë projekt me shqiptarët e suksesshëm në për botë, bëra një xhiro në për shumë shtetet të botës, dhe i rigjej këto vajzat për sëri në shtetet ku ato jetonin. Dhe interesante është se mbas një 10 vjeçari të themi, mbas ikjes së tyre, kishin arritur të ishin përsëri të suksesshme, siç ishin në Shqipëri, edhe në Francë, në Amerikë, në Zvicër, e kudo që unë arrita atje. Dhe i fotografuat sërish? Po, dhe i fotografova. I fotografova përsëri në kuadrë të një projektit, në të cilët janë bërë ekspozita, të disata dhe ekspozita dhe libra, njëkohësisht. Do më thënë, fotografia përjeton qastin, apo ja? Po, fotografia përjeton qastin dhe është një... Ja të reguat fotografit këture vajzave, fotografit e vjetra? Po, pa tjetër, sepse në të gjitha proces fotografik nuk është thjeshtë fotografia, por s'ka gjësa ashtu hapet ajo, se i tillësh, në është një botës me i tjerë, nuk është një album. Po, se nuk ma thatë për pare se unë të shpërndaja. Po, i kumë të vajzës, ja të ashtë vajzës tjetër, në fakt, por ashtu, sepse në të gjitha ose në këtë proces nuk është i rëndësishëm fotografimi, por dhe para fotografimi është po ashtu i rëndësishëm. Do të thotë që me vajzat, me personazhet e tjerë, nuk fillon në bënd fotografi, por edhe do bisedosh. Unë duhet të ndale me pak të kajo fraza që ju keni thënë, vajzat e ikura e në vajzat më të bukura, edhe duhet të ndale me pak të koncepti bukuris në situaj me qënë se në kohët moderne, ose në kohët që ne jetojmë, duke që kur ka ndryshuar, edhe është në transformim vazhdueshëm. Qëfar do të thotë për ju vajzat më të bukura, edhe si janë ato sot? Në fakt, unë se kam përdorë në aspektin e të bukurës, kështu si fizikisht me fjallë, për mendimin tim, edhe si fotograf, edhe si njeri, të gjithë vajzat e në bukura, nuk mund të ashtë për shumë një vajzë, se cila ka një loj, jo, se cila ka bukurin e vetë, por unë më tepër i kam thënë vajzat e bukura, ose vajzat e ikura, në aspektin që janë munduar, dhe kanë arritur diçka në jetën e tyre. Kjo është bukuria e këtyre vajzave, që është më tepër pjesa e brëndshme, puna, zhërësia. Mirë që e keni në këtë prizëm edhe jo në perspektivën e se vitat ikin tutje dhe ikin një nga një edhe kështu vajzat e ikura. Apo është në pak me të dyja kuptimet? Jo, vitat do bëjnë vetën, si për vajzat, si për djemë, si për çdo njeri, po me rëndësishme qëfar ngelet edhe qëfar lërë brapa për mendimin tim.
Ndërkohë kush janë disa nga këto vajza? Sa vajza janë në fakt? Sepse un po shoh teksa bëra një, sepse okay, vazhdoj. Vazhdoj ta përdor gabim këtë. S'ka gjë, ajo atë procedurë ka. Un shoh që ju keni edhe disa faqe me komente nga. Po patjetër. Është një bashkëbisedim mes jush dhe vajzave të ndryshme. Për shembull, këtu kemi Milva Frashëri, Roland Tashë dhe ka dialog. O, i njoh këto vajza, kalonin për ditë nga pallati im. Po, shiko si është bër ose si mendohet të bëhet libri. Un duke i publikuar këto vajzat në Facebook, ashtu, shikoj që kishte komente shumë interesante. Dhe të gjitha ato që shikon ti janë komentet e bëra në Facebook. Dhe kjo do të jetë edhe si më thën parathënia ose gjetja që kam bërë un për këtë libër. Do t'jenë portretet e tyre dhe komentet që kanë bërë njerëzit të ndryshëm në Facebook. Që i kanë njohur. Që i kanë njohur, por edhe ato që s'i kanë njohur, që i japin një mendim, që i japin një. Dhe ky do t'jetë e re ose gjetja e këtit projekt, e këtit albumi. Kush është Ina që mbaj unë në dorë tani? Ina është një nga këto, ose ju e një vajzat vogle, një nga këto vajzat e rinisë time, një vajzë shumë e bukur, por përveç bukurisë, Ina kishte edhe zgjuarsinë, e cila u largua në si shumë të tjera në vitet 90 e të tjera e të tjera. Valbona Çoba. Po, edhe Valbona Çoba, ju e keni dëgjuar besoj? Bukuri. Që ka qenë nga këto miset e viteve. Mis fotogenia ndoshta. Po diçka e tillë, diçka e tillë. Kras Valbona Solimari. Po, ka qenë vitet 91, 92 atëherë ku. E po nuk ishte lindur zako akoma. A, shikoj që ju jeni. Mos ta tregom më shumë këtu publikisht. Jeni brez tjetër. Do të bëj shaka. E ke parasysh më kanë mësuar që duhet ta kem problem. Zoti Roland, ne dim që ju keni metoda të ndryshme. Kjo është Imamula për shkak të viteve 88, sapo kishte mbaruar ose një sapo kishte mbaruar shkollën. Dhe njëkohësisht, në një faqe tjetër, është Inva Mula sot në Paris. Jo sot, para disa vitesh, kur ajo banonte në Paris. Dhe kjo është ndërthurja, ish është, me i fjallë këtyre personazheve, po aty në basë se ke, sepse... Ake. Dëgjoj, që të flasim pak edhe për këtë volum tjetër që kemi në që ju keni sjell, dhe të flasim pak edhe për ekspozitën që do të hapni, edhe të shfrytëzojmë të gjitha minutat që na kanë mbetur. Ju keni metoda të ndryshme pra të le të themi procesit të punës. Një ndër to është edhe për çdo ditë të shënuar sillni nga një projekt ose le të themi bën një fotografi. Nesër është data 28 janar dhe është data e lindjes. E shkrimtarit shqiptaris me Ismail Kadare dhe unë mbaj në dorë këtë vepër goxha voluminoze tuajën me fotografi nga Ismail Kadare, por edhe me shumë informacione, fotografi të tjera nga Gjiro Kastra. Është një projekt që unë kisha kohë me fjalë që flintet tek mua të themi për ta botuar, u gjetë një, sepse në stilin ton ose në profesionin ton ka një vështirësi të madhe. Librat fotografik për të bërë një libër të tillë janë kushtojnë. Dhe në rastin e Kadares, ishte Ministria e Diasporës që bëri mbështetjen e të mundur. Dhe ky ishte botim. Janë fotografi që janë shkrepur kur, në qëfar kohë, zjake? Datojnë në vitin 2000, kur Kadareja vjen për herë të parë në Shqipëri dhe vizitën e para e bën në qytetin e tij në Gjirokastër. Unë e prisja këtë moment dhe njëkohësisht e shoqërova këtë moment në Gjirokastër. Është kjo? Fotografia është një ndër to? Po, patjetër, aty janë shumë fotografi. Një ndër to është edhe ai, duke nga çasti. Nga momente të ndryshme kur ai takon njerëzit në rrugë, kur takon ose kur lëviz në për sokakun e famshëm të Tmarrëve, kur shkon në gjimnazin ku ai kishte studiuar, kur takon Anet, gratë e moshme të Gjirokastrës, të cilat ai i kanë në librat e tij. Ju çfarë marrëdhënie keni pasur në fakt me Kadaren? Po, kisha, s'mund të them mik, me fjalë, unë kisha një lloj njohje gjatë kohës që kam qenë në Francë, në Paris me bursë, takohesha me Kadaren. Te kafe e famshme? Po, diku në kafe de Luxemburg, aty ku ai banonte, por edhe në vende të tjera, kështu që kisha një lloj njohje dhe kështu u realizua pastaj libri. Por njëkohësisht libri... Do të mësojmë më tepër mbi Kadaren, të gjitha ta pasionuar pas librave të Kadares, se duan ta njohin autorin më tepër, do të mësojmë më tepër nga Kadare dhe Gjirokastra? Po pa tjetër, të gjithë, si më thënë, ne kemi edhe një qik
shkrimtar simbol, me fjalë ja njohim librat, ë, ja dim edhe vlerat. E kemi, prandaj them. Po pikërisht, në fjalë, por në këtë këndvështrim, për shkakun, duke e parë edhe me qytetin e tij, duke e parë edhe fotografitë. Më bën përshtypje që keni sjell bardhazi. E, kjo pastaj është një gjetje e imja, sepse bardhazia gjithmonë është më shpresë, gjithmonë dhe njëkohësisht edhe Gjirokastër duhet ta fotografosh bardhazi. Është një qytet gri, është një qytet ose më mirë të themi, janë bazuar shumë edhe tek libri kronik në gur, ashtu si ai e përshkruan Gjirokastër. Do të thotë që atje nuk ka fotografi të ndriçuara me diell, por aty ka fotografi në mjergull, ka fotografi në kohë jo të mirë, ka fotografi gri. Ja të kam, bukur. Nuk e di, Roland, mua më duket sikur edhe ti, sot, pas ka qenë një ditë që se cilin nga tëftuarit tanë në këte emision në kohë moderne, ka zbuluar misionin e jetës e ti. Blerina, më duket se dhe ne të dyja duhet të bëjmë diçka. Ishte zonja Liliana në fillim e cila shkonte në familjet që janë në gjak edhe ju merte besën. Ishte novelat grafike edhe Ilir Topi dhe tashmë kemi zotin Roland, i cili unë po shoh këto fotografi të vajzave të ikura, dhe më duket sigur ose të ke qenë në momentin e duhur, në vendin e duhur gjatë gjithë jetës tënde, sepse çfarë nuk kam gjetur, ashtu si në rastin e Ismail Kadares, që gjithashtu të ka çuar fati, le të themi, apo energjia që ta fotografosh dhe të na sjellësh një figurë tjetër të tij. Ëh? Sikur e ke kuptuar që ke këtë vokacion. Kjo është kështu, për shkakun, kjo është puna e fatit të shumë. Nëse ti gjumon fatit, ëh? Pastaj vjen një moment që fati të rikthehet ty, të gjumon dhe ty fati. Të gjumon, ëh? Po, ja, një ndodhi e tillë, për shkakun, më ndodhi me Gjirokastrën. Kur isha unë për të bërë, mbasi mora financimin për të bërë librin e Kadares, më duheshe të ilustroja, më duheshe fotografia Gjirokastrën në mjergull, në gri. Dhe unë qëndrova të themi 3-4 ditë dhe nuk po më vinte e gria. Në momentin që unë po e kërkoja, mjergulla do të themi, atëherë ajo erdhi, unë shtyva udhtimin, qëndrova dhe 2 ditë të tjera, ajsa unë arrita të realizoja atë që doja, dhe dikush një shoku im, një miku im, tha që ti gjumon fatit, por të kthehet pastaj, edhe fatit të gjumon me i fatit, edhe në këtë rast. Edhe duket sikur e ke dëshmuar me gjitha këtë fotografi, unë doja përpara se të ta heqim edhe ekspozitën e vajzave të tikura dhe të flasim për atë që do të çelin nëse shpejti. Ja, për shembull, kjo më bën shumë përshtypje. Tefta Tashko dhe Embesa. Dhe Embesa. Ëh, fantastike. Po shiko, se fotografia duhet të shpjeguar çik më qartë. Nuk është thjesht një ngritje dore, edhe një fotografi. Di pra, ndaj po them, duket sikur një histori, do një mendim, do një ide, do një, që të. E keni ditur gjithmonë që do bëheni fotograf, Roland? Jo, unë rastësisht u gjenda në këtë punë në vitin e largët 1982 i bie, që unë kam filluar punë, edhe nuk kam tradit ose s'kisha ne lidhje. Të çoj energjia edhe pastaj jo, ti ndoqesh atë. Jo, siç ishte, edhe ajo është një histori më vete, se ne e kishim ta gjetë lagja vendin e punës e të tjera të tjera, kështu histori është. Po përkohë. Përkohë me një profesion që në fillim nuk e dija, por që me kohën u dashurova dhe edhe sot nuk më humbet dashuria për punën. Ndërkohë që në 31 janar ju do të hapni dhe do të çelni një. Këto janë shitje apo jo? Kemi Kadare dhe Gjirokastra. Meqense Kadare pikërisht nesër ka ditën e lindjes. Kadare ka parë këtë. Ne po patjetër që ka parë. Çfarë ju ka thënë? Ai ka pëlqyer. I ka pëlqyer. Po patjetër. Ka pëlqyer. Është një kujtim edhe për ballja me është kurioze dhe për ballja me personazhe. Kemi vajzat e ikura, në të cilën do të gjeni vajza nga më të bukurat e atyre viteve. Do të thash kjo pjesa e bukur me jashtë, jo, bukuria estetike, kjo është, kjo është e rëndësishme. Kjo është. Por fotot janë të bukura estetikisht. Kjo është gjithashtu. Sepse jam dhe fotograf, nuk është se rastësor. Nuk është rastësor. Dhe shqiptarët e në 31 do të çeni një ekspozit tjetër? Shqiptarët e Hungarisë. Shqiptarët e Hungarisë, po. Ky është një projekt 20 vjeçar. Un kam fotografuar shumë shqiptar të suksesshëm nëpër botë dhe më së fundmi erdhi rradha edhe shqiptarëve të Hungarisë që janë në Hungari. Ju keni lidhje vet me Hungarinë apo ka qenë për shkak të këtij projekti që kam një lidhje me Hungarinë, sepse unë fillova ta njoh Hungarinë që 1992-shin kur ishin ato momentet e para të hapjes, unë bëra një vizitë
e fotografova dhe kam bërë mbi 15 ekspozita për Ungarinë në Shqipëri. Wow. Dhe kështu që me këtë rast... Ju kishte lënë diçka. A, shto, kisha, po. Dhe me këtë rast, me që unë kam hapur kaq e kaq ekspozita për Ungarinë, jam dekoruar dhe nga presidenti hungares me një medalje mirënjohje. Do gja arritje, sa i është i pjegër. Jo, mua kjo e unë e kjo e arritje. Për Orban, apo gja? Për Orban, apo? Si? Cili president? Presidenti... Aktual? Aktual, po. Urbane? Jo, Urban është... Kryeministri. A, dor... Ka dhe skaj. Ok, mirë, nëse mendojmë që është kjo që thonë që nuk i do të huajt, prandaj. Jo, aji është kryeministri, ndërsa unë nga presidenti. Roland Tasho, ku do të gjemë ekspozitën edhe njëherë të çelur për shqiptarët e Hungarisë? Ekspozitën, këtë vit ambasada hungareze do ketë, sepse ka një përvjetor të marrëdhënieve diplomatike Shqipëri-Hungari, dhe do të hapet si fillim, do të hapet me datë 31 në ambientet të ambasadës, ku do të ketë edhe një ceremoni, ku do të ketë, dhe pasë mos më lejohet të them, po me datë 1, s'më lejohet, s'ka nëjë gjë, po me një datë 1, përsëri ambasada hungareze, do të bëjë edhe për urimin e shtatore së nënës mbretëresh, do ketë 2-3 ditë, dhe gjatë vitit do ketë aktivitetet të ndryshme. Faleminderit, Rolandë, dhe shumë suksese. Knajësitë të kishën sot në Komoderne, edhe faleminderit edhe për këtë prekje artistike. Unë kam qefë që të më fotografoj Roland Tasho, dhe më besoj që nuk i them shpesh të gjërë, edhe pse mund të duket sikur i them. Edhe unë nuk e kam fotografin kështu, që ngre dorën dhe fotografoj. Edhe fotografon e di, e kuptova. Po nuk që duham me vetim një kafe bashkë, ose të një e mi e qike kështu, sepse po, që të bësh një gjëtë realizuar, se kështu me celular bërë. Jo, po i duham nga këto që ngellen kujtim për 200 jetë. Faleminderit shumë që ishit me ne sot. Faleminderit. Shemi nesër bashkë, ditë bukur.